prishet përfundimisht misia e Kiarës me Niko Komanin, një aludim që po flitet lart e poshtë për një krisje mes tyre, edhe pse askush s'ka reaguar. Ne nuk dim që të themi më shumë, por Niko Komani dhe Kiara Tito kanë qenë miqtë më të mirë që mund të ekzistonin. Best friend forever, thoshin ato gjë gjithë kohës për njëri tjetrin. Madje, sa kohë Kiara ka qenë pjesë e Big Brother VIP Albania, Niko e ka mbështetur atë. Jo vetëm kaq, por ai ka bërë postime të shumta për të në rrjetet sociale dhe ka qenë i pari që nuk ka besuar tek dashuria që ajo pati me Luiz Ellin. Nuk e dim nëse kjo mund të jetë marrëdhënia e prishur sipas tyre, sepse ai nuk besoi tek dashuria e tyre, apo këto zëra thjesht janë aludime dhe asgjë më tepër.